Gjukata e Tiranës ka rëzuar kërkesën e partiz demokratike për përjashtimin e gjyqtarit Agron Zhukri nga shqyrtimi statutit të komisionit të rrithemelimit. Kërkesa është rëzuar nga gjyqtari Arben Kostandini, cili përcaktoj edhe njëherë gjyqtari në Agron Zhukri në kryet të shqyrtimi të qështjes. Këj fundit të gjyqtari, cili do të verifikoj lishmëri e statutit të miratuar në kuvendin kombëtar të thjerur nga ishkure ministri Berisha.